Të gjithë punonjësit e policisë së shtetit do të marrin shpërblim monetar për festat e fund vitit. Lajmi është konfirmuar nga zëvendës ministri i Brendshëm, Ilirian Mustafaraj, i cili tha në Komisionin e Sigurisë Kombëtare se sipas kritereve për fund vit do të ketë shpërblime. Zëvendës ministri i Brendshëm tha se jo vetëm do të ketë shpërblime fund viti, por do të paguhen edhe orët suplementare. Pas më shumë se 2 vitesh me një pagë të palëvizur, punonjësit e Gardës së Republikës do të kenë vitin e ardhshëm një rritje të ardhurave të tyre mujore. Komisioni i Sigurisë Kombëtare kërkoi Ministrisë së Brendshme rritjen e pagave për këtë kategori, dhe kjo ministri në bashkëpunim edhe me atë të financave për llogaritën kostot e këtij procesi. Sipas llogarive duhen plot 143 milion lek në mënyrë që gardistët të marrin rritje page. Zëvendës ministri i Brendshëm Ilir Mustafaraj kërkoi që kjo shtesë të kryej në buxhetin e vitit 2016. Lidhur me buxhetin, konkretisht për pjesën e pagave të punonjësve të Gardës së Republikës, për të cilët ishte parashikuar trajtimi financiar sipas buxhetit të 2 viteve më parë, sugjerohet që pagat e këtyre punonjësve të shkojnë në nivelin e punonjësve të policisë, të ndara sipas pozicioneve dhe njësive analoge të mbrojtjes. Dhe kjo kërkon një shtesë pagë në total prej 143 milion lekësh, është shprehur në komision Mustafaraj. Por opozita, edhe pse mbështeti rritjen e pagave për gardistët, nuk ra dakord me shtimin e fondit të shpenzimeve në krahasim me atë të investimeve. Deputeti Flamur Noka ka thënë se ky nuk është një buxhet që kontribon në sigurinë e qytetarëve, por është për babzinë e qeveritarëve. Socialisti Arben Çuko propozoi që ndryshimet që kërkoi ministria ti përcillen Komisionit të Ekonomisë. Zëvendës ministri Mustafaraj tha se nuk ka asnjë shpenzim.